Ora jeni në vete ju, pse më çdo mbledhje pune që bëjmë ne, vini rrin në shi këtu, po ikni më shkoni bëni në një punë tjetër. Nuk po bëj. Ka një datë për zotin ministër. A ka një datë për ty? Se lagë në kotë, se lagë në kotë. Po, ja.